ja çfarë ndodhi në kafen e hotelit në Tiranë pak para ngjarjes. Mëngjesin e sotëm në afërsitë e Akademisë së Policisë në Sauk është plagosur me armëzjarri i riu Ervis Murati, i cili është qelluar nga nduendoj. Dy personat ka qenë duke pirë kafe në lokalin e një hoteli në afërsitë e akademisë dhe pasi janë ngritur prej andej kanë pasur një konflikt fizik, ndërsa motivi ende nuk është zbardhur. Burime nga policia kanë bërë me dije se pranë tyre kanë qenë dhe dy miq të plagosurit, të cilët kanë ndërhyrë, ndërsa autori është larguar nga vendngjarja për t'u vetë dorëzuar më pas në polici rreth orës 11:25. I plagosuri, i cili ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën, ende nuk ka pranuar të jap detaje mbi ngjarjen. Ndoi ndiqte Akademinë e Policisë për marrje grade ndërsa punonte si polic rrugor në Lezhë.